I thash burrit tim që dua të takohem me të dashrin për ta kryer atë punën në shtrat. Ai ra dakord dhe me përcolli deri tek shtëpia e të dashrit. Pastaj me priti aty në rrugë derisa kryva atë punën në shtrat. Përshëndetje. Historia ime do të jetë pak sa më ndryshe se sa kam lexuar këto. Ndoshta do me ofendoni për atë se çfarë kam bërë, e ndoshta do me kuptoni. Kisha një lidhje shumë të bukur me dashnorin që burri im nuk e njihte. E kryenim atë punën intensivisht, por përfundoi çdo gjë për fajt të bashortit tim. Unë e takova të dashurin tim rastësisht gjatë një situate të pakëndshme që më ndodhi. Isha duke ecur dhe me ngeci taka në një pjesë metalike që ishte aty në rrugë. Aty kaloi një fshatar, pra i dashur im. Me ngritin e krah dhe me ofroi një kafe sa të qetësohesha. Aty u njoftuam, filluam edhe lidhjen. 9 muaj lidhje me atë djalë dhe ishte periudha më e bukur e gjithë jetës ime. Në fakt, ishim të dy të habitur nga kimia që ishte midis nesh. Pas takimit të dytë, ai më ftoi në shtëpinë e tij në fshat dhe normalisht që e kemi bërë atë punën në shtrat, dhe mënyra se si e krynim atë punën ishte disi e veçantë, por do e spjegoj me fjalë pas pak se si kënaqemi në shtrat që të dy sepse e bëjmë atë gjën në një mënyrë shumë të veçantë. Dukej sikur edhe në mënyrën e të kryerit të asaj pune në shtrat ngjasonim shumë me njëri tjetrin, ishim sikur të kishim lindur për njëri tjetrin. Kaluan 9 muaj dhe kisha vendosur që do të ndahesha nga burri, por fatkesisht, para se t'ja thoja unë, ai e zbuloi mesazhin e telefonin tim dhe e kuptoi që po e tradhtoja. Bashkëshorti në vend që të nervozohej dhe të me qëllonte, filloi të qante dhe më lut që ta lija pas lidhjen që kisha me dashnorin. Kështu që unë i pranova me disa kushte, i thash që ne nuk do të ndahemi nëse ti me lejon që të pakten të takohem me të dashurin tim një herë në javë. Me gjithë atë mërzi që kishte, që unë do ndahesha nga ai, po thuaj se pranoj, por si do qoftë e mbajti veten dhe po bën të naze. E kuptova që herët apo vonë ky do pranonte, që unë të kisha edhe një burr tjetër në të njëjtën kohë. Kështu që vendosa mos t'i hija procedurave të ndarjes, por të vazhdoja martesën edhe ca kohë me burrin tim, por edhe në të njëjtën kohë do e tradhtoja dhe do i bëja qefet e mia me të dashurin. E planifikova që në fund të fundit do i bëja edhe ofertën e fundit dhe do i thoja ose pranoje realitetin dhe pajtohu me faktin që unë kam edhe një të dashur tjetër që do a kem për gjithë jetën, ose ndajun nga unë. Vazhdova takimet fshehurazi me të dashurin tim. Burin nga njëherë me pyeste se ku po shkon dhe ja merte mendja, por unë nuk i tregoja asnjëherë se ku shkoja kur dilja nga shtëpia. Sa herë që dilja, i thoja që është punë për mua dhe s'ka çfarë të duhet ty se ku shkojon. E mbaj mend njëherë kur burri e kuptoi tradhtin që sa po ja kisha bërë, sepse kisha harruar që të ruhesha nga ai. Kisha qenë me të dashurin për ta kryer atë punën dhe i dashuri im e kishte derdhur atë lëngun e tij të bardhë në breket e mia. Dhe kur u ktheva në shtëpi tek burri, u futa më njëherë në banjo për të bërë një dush. Kur i kisha hequr breket, i kisha lënë tek dera e banjos në pllaka dhe kur e përfundova dushin, u futa në shtrat për të fjetur. Burri im kishte shkuar dhe i kishte marrë breket e mia në dorë dhe e kishte parë atë lëngun e bardhë që me kishte derdhur i dashurit tek breket. Erdhi burri dhe me zgjoj nga gjumi duke me pyetur se çfarë është kjo që gjendet në breket e tua. A e dinte se çfarë ishte, por unë nuk e lash të fliste dhe i thash mos me pyet asnjëherë për këto gjëra. Burri im nuk e zgjati më shumë, por kisha filluar që të mërzitesha nga pyetjet e burrit që vazhdimisht po me bezdiste duke me pyetur se ku dilja dhe me këndilja. Një ditë e ula për t'ja treguar të gjitha dhe për t'i bërë atë ofertën e fundit. I thash, kështu nuk mund të vazhdoj më
dhe sa herë që ti më pyet se ku po dal, po mi acaron nervat. I thash ti e di që e kam edhe një të dashur, dhe çdo herë vetëm atë dal. Nëse ti je dakord që të vazhdosh kështu, do të rri dhe do vazhdoj martesën, a nëse ti nuk pranon ofertën time, atëherë miru pafshim. Filloj burri që të qante për seri, me thoshte pse po ma bën këtë gjë, nuk e meritoj që të ma bësh këtë punë. Aty me erdi gjëna, e përqafova ashtu mes lotesh dhe i thash, me beso që çdo gjë do të shkoj mirë, edhe pse unë do të fle edhe me të dashurin tim, prap se prap të këti do të kthehem çdo natë në mbrëmje, dhe do të jemi edhe me të lumtur se që kemi qenë deri tani. Burri po mendonte e po mendonte, ta pranonte këtë realitet apo jo. Në regull me tha, por me një kusht, do me tregosh sa herë që del me të dashurin tënë, dua që ta di. Me tha, është me mirë që ta di unë se ku e kam gruan. Bëj çfarë të duash me atë, por të pakten le ta marr vesh nga ti e jo nga të tjerët. Ram dakord për këtë gjë, dhe unë doja që ta vija në provë burrin tim nëse do e mbante të fjalën apo jo, dhe do e shikoja nëse ai do kishte problem që unë ta kryeja atë punën me të dashurin tim. Të nesër më fola me të dashurin nga fshati dhe i thash a je për një takim të zjarrt. Po më tha, eja se po të pres. I thash burrit po iki që të takohem tek shtëpia e të dashurit tim. Në rregull më tha, po të dërgoj unë me veturë. U habita nga fjalet e tija. U nisem me veturën e burrit të dy së bashku dhe mbërritem tek shtëpia e të dashurit tim. E pyeta burrin nëse do me priste tek vetura sa të mbaroja punë apo do kthehej në shtëpi. Do pres këtu me tha, nëse nuk vonon shumë. I thash kjo gjë nuk varen nga unë, por nga i dashuri. A i vendosen se sa do e zgjasi atë punën. Dolën nga vetura dhe hyra tek shtëpia e të dashurit. A i me kishte surprizuar duke ma mbushur dhomen me trandofila ashtu si të bën shpesh herë. Kishte marrë edhe një shishe verë, por të gjitha këto nuk me pëlqyen sepse nuk kisha edhe shumë kohë. Me vinte gjuna për burrin që të me priste shumë. I thash, eja të fillojmë sepse burri po me pret tek rruga. I dashuri u habit që unë kisha arritur që ta bindja burrin. Doli të shikonte në dritare dhe pa burrin tim që po me priste mua derisa të përfundoja atë punën në shtrat. Nuk po ju beson të syve. I thash të dashurit, eja të fillojmë se nuk kam kohë. Unë dhe i dashuri e bëjmë atë punën në shtrat në mënyrë të egër. E mendojmë shumë veten para se ta bëjmë. Kam dëshirë që t'ja qjerri masken dhe nuk ndalemi derisa bëjmë qullë në djersë njëri tjetrin. Ja filluam në të dy asaj punës tonë. E zhveshëm njëri tjetrin në fillim dhe pastaj ja ktheva vithet të dashurit tim që ti mi godiste sepse ati i pëlqen kur mi godet me ripin e pantalonave. E nxori ai ripin dhe filloi që të mi fshikullon të vithet. Unë renkoja pa pushim, pastaj fillonte që të më shjerë të lëkurën me thonjet e ti që nga qafa e deri të kshalet e mija. Atëheri thash që lojrat lëri për herën tjetër, por eja të vazhdojmë këtë punën dhe t'ja fillojmë tani. Me shtriju i dashurin e shtrat dhe mi lidhi të dyja duart në cepat e shtratit. Mi mbuloj syt me një shamit e zez që unë të mos shihja dhe vendosi kokën e ti të këzogu im dhe filloj që të ma lepinte me gju. Pastaj me kafshon të stomakun dhe mi fuste dy gishta të këzogu im deri sa me rodhen lëngjet. Unë vazhdimisht renkoja dhe i thoja, aman të lutem, fute sa me shpejt sepse po me pret burrit e kruga. Nëse doni të ndigjoni historin dhe i në fund, bëjni video në like, a nëse doni të përfundoj historin këto, bëjni subscribe. Të gjithë ju që doni të ndëgjojni historinë deri në fund, pëlqejeni videon.